Nuk ka luftu vetëm me pushkë, po dhe me penë, me mend. Ndaj heshtjes dhe tradhtisë së xhonturqëve, kongresistët shqiptar e kërcënuan hapta sultanin dhe portën e lartë. Kërcënimet kanë qenë normal prej udhëheqësve edhe prej kryengjësve. Nëse nuk realizohen këto, atëherë do të ketë marshim drejt Shkupit, ndoshta edhe drejt deri në Stamboll. Fumia kryengjës do të detyrojnë sultanin me abdiku me ra prej fronit. Edhe është fakt se kërkesat që në shtru në kuvendin e Ferizajt kanë qenë, sipas literaturës, kanë qenë kryesore për aprovimin apo realizimin e kushtetutës dhe ramjen e sultanit nga froni, sultan Abdulhamitit nga froni. Rakushtrimi i luftës. Në të katër vilajete shqiptare shpërthejnë këngritjet. Ishte kohë kur vriteshin pashallar e marshal Osman si Shemsi Pasha, komandant i divizionit Osman në Mitrovic. Dëboheshin në punës gjandar, mytaserif e kajmekam Osman. Në armë ishin mbi 20.000 forca këngritse që sulmonin garnizonet Osmane. A në kënd Karadakut, qëndron të Idris Seferi me luftarët e ti. Porta e lartë dërgon të përforcime ushtarake për azgjësimin e këngizve shqiptar veçmas kardaklive të Idris Seferit në Kazan e Gjilanit dhe të Kaçanikut. Për të prerë ardhin e trenave, Osman, Idris Seferi, vendosi të merra i gryka e Kaçanikut. Betejë e Kaçanikut ka qenë përgatitur mirë, dhe barën kryesore në betejën e Kaçanikut e kanë bajt Ana Murava, në krye me udhëhecit e kësajonën, në krye me Idris Seferin. Te guri i shpumë, këngritësit ndaluan trenin, çarmatosën ushtar dhe oficer Osman. Për rimarrjen e grykës e Kaçanikut, porta dërgoj shtes rrëth 50.000 ushtar dhe oficer. Gryka e Kaçanikut, kjo epope balkanike, u bë objekt informatash e gazetaris dhe diplomacis evropiane. Nga Shkupi, shtypi shqiptar informonte për luftimet e përgjakshme dhe për prerjen e virus hekurudhore nga Sereniku drejt Shkupit e Mitrovicës. Kjo është shtëpia e Minbeut. Aty u organizua dërgimi i ndihmave për këngritësit e Idris Seferit, të cilët, siç pohon ky bashkëbisedues, qëndronin borërisht dhe thonin
pa luft malet mos milshue. Nes me paskone Minbegi, nësën bësh me gjonë grypë kaçanike se kerët e Minbegi tish panon buk të qua që luft. Emin Beu, i cili e rrithë dhe për një familje patriotike që këshin marë pjesë në gjitha levizjet kontare për të kryu shtetin e panvaru shqiptar, e ndihmoj edhe këtë kryengritje të kaçanikët të prillit të vitit 1910 me armatim, por edhe me mjetë tjera. Si pas rëthimit të Isuf Hajdarit, kryengritësit nën komandën e Idris Seferit ndërmorën veprime për të penguar depërtimin e forcave osmane në Kosovë. Muj me ditë pej plakut, tregimi ti, se telet mi këput në krasë shashivarit i ka këput Hajdar Dëmosha, nërë të dë me gurë. A kë Mustaf Kabashe, trenin e ka këthy, prapë. Nësë me qumë me marë të Knena, ka Kosova, e ka këthy prapë. Beteja e 1 majit 1910 ishte gjoks me gjoks me zjarë, bajoneta e thika. Dhe kriju si popullor këndoj, në kaçanik e në boletin, tanë Kosova amlun tim, amlun tim, e dojgjë flaka, e dojgjë me topa, dërgut pasha, dhe lumi i lepencit, si mas këngëtarit popullor, ishte mblu me gjak. Beteja e Kaçanikut frymëzoi shumë krijues, skulptor, piktor, dramaturg, romancier, poet e rapsod. Kreshnikët e saj jetuan gjallë në veprat e tyre. Fiorenizëm arriti kulmin gjatë kohës së rilindjes në kryengritjet e mëdha të vitit 1912, ku spikat në mënyrë kulminante heroizmi masiv për liri e pavarësi në mëdhekin e prisje të popullorë pa vdekur si që është Bajram Curi, Isa Buletini, Idris Seferi, Hasan Prishtina, e kinër e kinët e të tjera heroi. Deklaroj që Idris Seferi, ky hero, për mua është një nga figurat më interesante që kam asur në jetën tim artistike. Gjykata Osmane në munges dënoj me vdekje Idris Seferin, Isa Buletinin, Hasan Hysen Budakovën. Për këte shkroj edhe publicistja angleze, Miss Edith Durham, duke e quajtur Turgut Pashën General Mizor. Për rapsodin popullor, disvata e General Shefqet Turgut Pashës dhe ushtrisë të thyër të ti ishte bërë alarm për Evropën. Turgut Pasha po për vetë. Këtë asqerë, qashtu i ma gjetë, kresi pushka, gjemoj toka, pas ka ndije gjithë Evropa. Por, kjo Evropë u bë shurdhër ndaj krimeve, djegjeve, burgosjeve, vrasjeve dhe dëbimeve me dhunë të mira shqiptarve nga trojet e tyre. Atëherë fillojnë t'i gjojnë edhe fshatrat me topa, t'i kalin, t'i djegin fshatrat, të vritin gra fëmijë e tjerë. Zullumet osmane, si pas rëfimeve të plakëve të Karadakut, ishin të mëlla.
Po valla kanë bozullu me bëllë. Qysh jo, kalëzëshim plokat, sonim koneria, përveqin njësh në pigrove, pimorin, qikat, pimorin, boshim qështu lavë zëllum, zëllum sa dush. Serbia kishte pretendime të përfitonte për qëllimet e veta edhe Idris Seferin. Tu e njoftë vetit e ti luftarake, tu e njoftë autoritetin e ti për një tribuni popullor, porositen agentë ndryshëm të Serbis që të bashkëpunojnë me Idris Seferin e me parit të tjere. Edhe Serbia ka pas intereset që të bashkëpunoj me krenë televizis komtare shqiptare, dhe në këtë kuadër ka qitë synin edhe në bashkëpunimin me Idris Seferin. Idris ju përgjigjet se është vështirë të bashkëpunohet me Serbinë dhe ma mirë është që mos të kesh kumarrim me ta, sepse ata i përdorin shqiptarët për të shtiruar, kurse kur vjen koha, namin e lënë vetë vetës. Luftimet e përgjakshme gjatë majit të vitit 1990 bën 3.000 kërëngritës në Grykë të Cara Leves, në Budakov dhe në Jezerës. Gryka e Cara Leves u zu nga forcat kërëngritëse të hequra nga Isa Buletini. Jeshtë shumë e rëndësishme të themi sepse në këtë kryengritje morën pjesë dhe njësër figurash, si që ishte Hasan Hysen Budakova, Mustafa Kabashi. Rezistenca e kryengritjeve ka qenë e jeshtë zakonshme. Kryengritje shqiptare vazhduan, 2 vjetë më vonë, me 1912, në Shkup merën vendimet e rëndësishme në luft kundër shteteve glabruse dhe perandorisë osmane në shturje. Hasan Prishtina, ato vendime që u sollën në Shkup në 4 nëntor, ja u plasoi deputetëve nga vilajetet tjera shqiptare në mbledhjen e taksimit në Stamboll dhe ato vendime filluan të jetësohen. Ismail Qemali mor për detyrë që të shkon në Europë dhe të propagandon çështjen shqiptare, ndërsa Hasan Prishtina u kthy në Kosovë për të filluar kryengritjen e armatosur. Forca shqiptare në nëthëheqjen e Idris Seferit, Isa Buletinit, Hasan Prishtinës e Bajram Curit arritën të shlirojnë Shkupin. Qlirimi i Shkupit nga kryengritës shqiptar në gusht të vitit 1912, pra ishte merit edhe e luftëtarve, gjithësisht edhe forcave kryengritëse që u dhiqeshin edhe nga Idris Seferi. Serbia e Pashiqit me politikën perfide e glabruse, me hanxharin dhe zjarin, e shtonte oreksin për okupimin dhe përshfarosjen e shqiptarve. Shkupi nuk u bë kryeqendër shqiptare. Politika serbe kishte përgatit atë anën e mësheft për të shfrytëzue gjithë potencialin e gjithë fuqin e shqiptarve në interes të veta. Ata këshin qysh në të torë këshin artuar aleancën balkanike, dhe mund këshin bo marveshët dhe shtetet balkanike për të shpa luft për ndërisë në një kohë kur ajo ishte vis e dërmume, sepse grushtin vendimtari këshin dhonë shqiptarët. Për Shkupin ka pretendue Serbia. Serbia në këtë raste ka pas për krahjen e shteteve evropiane, sidomos të Francës. Flamuri kombëtar në Shkup konsideroi se nuk u ngrit për arsye se
Ngritja flamurit kombëtar në Shkup ishte me rrezik për lëvizjen kombëtare dhe mund të dështonte ngritja e flamurit, sepse nuk kishte ndonjë fuqi e cila do ta përkrahte, do t'i përkrahte dhe të mbështeste kryengritjen shqiptare. Serbia gllabruese synonte me ndihmën e aleatëve të saj, Rusisë dhe Francës, të dilte në ujrat e Adriatikut të Durrësit, por ato perënduan pa sukses. Derisa pas shpalljes së pavarësisë me 28 nëndor 1912, Isa Boletini puthte me madh flamurin kuqezin e Vlorë, Edris Seferi ishte i burgosur dhe i prangosur në burgjet serbe. Epopet e Kaçanikut e të Caralevës, figurat e kryetrimave të tyre si Idris Seferi, Isa Boletini e të tjerë, gjeten vend meritor në tekste shkencore dhe në tekste shkollore. Për masat e figurës Idris Seferit kanë bërë që ai të mbetet jo vetëm në traditën gojore, jo vetëm letërsi, në artet figurative, por ai të zërë një peshë të caktuar, të rëndësishme, edhe në studime të karakterit historik, shkencor. Në Kosovë, tremërit e Idris Seferit u përjetësuan në vepra të ndryshme. Skulptori kosovar Ismet Jonuzi bëri bustin që u promovua në Kaçanik. Publicisti dhe shkrimtari Ibrahim Kadriu shkroi fejton dhe romanin Kalorësi i Karadakut, i cili u promovua në shumë mjedise shqiptare. U organizuan sesione shkencore dhe tubime përkujtimore. U formua edhe Fondacioni Idris Seferi. Vitin 2007, me rastin e 160 vjetorit lindjes Idris Seferi dhe 80 vjetorin e vdekjes, themelum Fondacionin Idris Seferi. Ne përpilum një projekt i cili përbëhet nga 12 objektiva. Ndër ato objektivat ishte edhe kjo ku gjindemi ne këtu, përryshe ishte fjala një amanetit dikur, Odisej Paskali, që busi i ti, cilën të jadhuroj Kosovës në vitet 1980, dërgohet në Zhegër, kopja e parë. Fitoret në majat e Kaçanikut, ku u derdh gjak dhe dolën faqebardh mira luftetar, mbeten shembull për luftrat tona kombëtare që do të zgjasin gati një shekull.